A është Mimoza Ameti gjetje e duhur e Arbana Osman si që ishte dikur Luizi? Pa tjetër. Ai ka dal komplet pi kontrollës edhe nuk po mundet me kontrollu mo as produksioni Mimoza Ametin 100%. Tani, si është e mundur, më vjen keq për Ejzë Skidën se kom pas shumë besim që është e suksesshme, shqyr që si e kon oveniste Big Brother të Kosovës. Me kaq sa tha sonte, shqyr që si e kon, e shpresoj që s'ke mu bo kurrë mo. Qysh është e mundshme që mundet me argumentu Angeli me thonë Adi e kapi, pasi që ja Mimoza e qëlloj me ujë, me dorë, me shpulle, me sen, e kapi dhe ajo, pse e kapi Adi deshti mira shkelum edhe Donës. Qa për jënë? Qa e të thonë Angel? Jo furqa, po jeni, ju ka dal pi kontrolle pra nëne. S'po guxoni se ju ka met veç ajo që pi u bën në video virale aty këtu, nuk ka faj asnjë banor aty që s'po dini e keni dështu me ferma vepe, jeni vonë gjithë shka tjetër. Ama më nuk thuan ato. Argumenti yt ekstrem i dobt. Shyqyr që nuk je kon as inshallah s'bosh kurr opiniste Big Brotherit, se s'ko ka për këtë punë.